modestia është vjen shprehje kur njeriu i ka krejt para kushtet për me u bo arrogant. Po mendoj, mundet me qenë i ri, i sukseshëm, i pasur, me pozit, me autoritet, mund tjetë i ditur, mund tjetë i pashëm, edhe krejt këto në një farë mënyre ndikojnë që njeriu po u tregua i shkujdeshëm nga ndaj kësaj sprove, bëhet më një madh, të bëhet arrogant. Dhe po arriti ta i kaloj këtë sprovë, edhe me gjithatë të bëhet modest edhe i thjesht, atër kjo është modestia e cila vjen shprehje. Që i ashton atë hjeshin po, e autoritetit. Gjithsesi, njerëzit i qmojnë gjanat në dukjen e parë, mirë po, asë njërë nuk e qmojnë si duhet nëse mungon modestia. Do thonë, se cila e arritur në dunjo, bëhet më e bukur kur edhe kur shoqërohet nga modestia. Mirë po mund të themi edhe të kundërtën. Një njeri i cili as nuk ka arrit diçka në jetën e tij, as i pasur nuk është, as i pashëm nuk është, as i ditur nuk është. Ky s'ka çfarë pa qenë modest, nga se arroganca e bën shumë të shëmtum. S'ka se si, me çka ka me e qukë kokën lartë kë. Kështu që modestia pra vjen shprehje në mas të madhe në shumicën e aty në gjendjeve në të cilat njeriu, të themi kushtimisht, ka një lloj arsye për me u bë arrogant.